kemi shkresat protokoll që kemi kërkuar të ulemi në diskutime. Për ndryshimin e kodit, për ndryshimin e MKM-s, i kanë shkresat në protokollin e tyre. Mrekulli. Ja i bëjnë ftesë live drejtorisë. Po, ja bëjnë ftesën live, le të nxjerrin shkresën për cilën edhe autoshkollat sot ju kanë paraqitur kërkesën për të informuar si grup interesi dhe nuk janë informuar. Spari, falni sekond. Spari ato janë në drejtën e tyre, e din vet, i gjejnë vet se si kanë miratuar ato to tarifa, por së dyti mos na përdorin ne autoshkollave që të thonë se me autoshkollat ne kemi lajmëruar grupin e interesit. Ka një grup interesi ato që usilët rrëtë drejtërisë, mase me ato kanë dhe shkollët që va kanë hapë në mënyrë palishme ati grupit interesit, po ato të i gjenë në organizmatin të ligjit. Por të nëzirin shkresen, nërsa ne kemi shkresen, qarë, që kërkojmë tash një bëjmë atë ftesë, dakor, bëjmë ftesë publike, dë për shëtërëja, dakor, pra DPSHR-ja le të nxjerr shkresën publike duke qenë se ka dhënë edhe deklaratë për shtyp. Nëse në këtë shkresë rezulton siç jeni ju, jemi shumë bindur. Nëse refuzon DPSHR-ja do thotë që qëndrojnë fjalët e tua 100%. Nuk e kam pra. Tani për të kuptuar pak, Tonin, duke qenë se je të menduruar, nuk e kanë. Dakor, pra. Bie dakord me ty se çdo institucion që del publikisht dhe bën një reagim dhe nuk e fakton do thotë që nuk i kanë dokumentat. Këta, ky grup interesi që ti thua, ky grup interesi që i qëndron atyre nga pas, janë ata pjesë e shoqatës të autoshkollave? Jo, nuk janë, falni sekond. Po. Çdo antar i shoqatës tonë, i cili nuk e kryen aktivitetin në përputhje me ligjin, me kodin rrugor, VKM-n dhe udhëzimin e ministrit të transportit nuk është pjesë e grupit tonë. Dhe ne nuk jemi larë të drejtorisë, ne jemi në punën tonë, në biznesin tonë dhe duam që këti aktiviteti kthehet qytetarëve në shërbim, atë që paguajnë të kthehet në shërbim. E thash dhe herë, ne nuk kemi tarifa së dri. Një autoshkollë deklaron sa i do qevit, tjetër si do qevit. Ku jemi këtu? Ne nuk jemi në Kabul, jemi në Shqipëri dhe mirë që nuk na dëgjojnë, as na presin. Po që është kjo, marzi, s'po ulemi dot, po që nësë jemi, ne kemi punu 25 vite me dot.